Libofsha e Fierit ka 15 kisha. At Rafael Redi tregon se kanë qenë banorët e zonës që edhe gjatë regjimit komunist i ruajtën me fanatizëm. Edhe në fshehtësi u kujdesën për ikonat, afreskët dhe të gjitha objektet brenda kishave. Në atë kohë kur bëhe zbori në repartu shrak se në lindjet të kësaj kishe, ke i pasu repartu shrak dhe zboriset i dhanë urdhë që të vini për të shkatruar këtë kishë. Vetë këta që ishte popullit zonës nuk pranoj që të vinë të kisha. Nuk kemi pu me kishën, është të pia zotit. Tefta Deda, e bia e kujdestarit të kishave, Rapi Saqëllari, tregon. Babaj kishte qelsat e këtyre kishave. Këto qelsa i fshihte që asë ne, fëmijet e ti ose mamaja, nuk i dinte se ku ishin. Dhe arsyeja ishte shumë e fortë. Si që ruajtën këto kisha për mes e 300 vjetë, atëhere kjo ishte një përgjegjësi shumë e madhe për babajnë tim. Kisha Shëngjergjit është monument kulture 227 vjeçare me arkitektur, afreske mahnitëse të artistëve korçarë të shekullit të 18, si Kostandin dhe Terpo Zografi, mëtej Ardenica e njohur ndryshe si monarku shpirtërori Myzeqes, shumë pranë Libofshës dhe poshti vinë kishat e Shënkollit, Shëngjergjit, Shënkozmajt, Shënmarisë e të tjerë, dhe gjithë kishat e tjera për ruajtjen e të cilave e ka meritën komuniteti.